الدنيا هي في يديه الدنيا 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 لمن هي في يديه الدنيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فلنرويم الله انفسي بلوت يدرغون صلوات دا شوم سلامة متى داشوري تون محمد عليه السلام تندروا رضزر دا موترا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فتاكومي سريش نواجدن اپروسيفة تونا نكوادر تسريالت مس اپيكلا بوسچشيتس. Porosia e sodit, porosia e radhës, është imani, është lumturia e vërtet. Besimi në Allahun fuqiplot është lumturia e vërtet. Të ndëruar vëllezër dhe motra, më lejoni t'ju përmendi një ngjarje, një ndodhi që ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilën ngjarje e ka të regjistruar në librin e tij La tahzan wabtasim lil hayati, autori këtij librit. Një pronar i një korporate, një kompanie shumë të madhe në Amerikë, i cili ishte njëri i pasur, i cili ishte njëri i suksesshëm, në mesin e punëtorëve të tij kishte edhe një punëtor musliman, i cili ishte një djalë i ri, dhe sa herë pronari i kësaj korporate të madhe e takon të këtë djalë të ri, këtë muslimanin, muslimani gjithë herë ishte i busqeshur, ishte i hareshëm, duke i lumtur. Dhe një dit pronari i kësaj firme ishte i pikluar, ishte i brëngosur, dhe kërkoj prej këshiltarëve të ti, kërkoj prej sekretarit, tha, a keni mundësi të maftoni atë djalin e ri, atë muslimanin, deri në kabinetin tim? Erdi, pasi e therën, erdi këtë djali dhe i tha pronari firmes, çuditem me ju, sa herët takohem me ju, të shoh të busqeshur, të shoh plot hare, të shoh me gëzim i disponuar, i lumtur, dhe une nga një herë po jam i pikluar dhe po jam i zhgënjur. Kjo lumturi dhe kjo hare që unë po e shoh dhe po e vrejt e ti, mua po me mungon. A ka mundësi ta di sekretin, ta di fshehtësin, pse ti gjithë hare je i lumtur? Ky djalosh i ri, ja ktheu shpejt dhe thjesht, li enneni muslimun. Tha, unë jam i lumtur dhe i hareshëm për arsye se jam musliman. Dhe i tha, nëse edhe ti kishe me pranu islamin, nëse bosh musliman, vallahi kime e gjetë lumturin në shpirtin dhe në zemën tonë. Dhe kime e përjetu dhe kime e ndi këto. Pronari i firmes i tha, me të vërtet, këtu fshihet lumturia, tha, kjo është esenca edhe fshetësia lumturistime. Vendosi me e pranu islamin dhe u dakorduan me shku në një qendër prej qendrave islame në shtetin aty ku jetonin ata në SBA, dhe po sa shkun në një qendër prej qendrave islame, sa po e deklaroj shahdetin me gjuhën e ti, filloj ky person amerikani i cili sa po u konvertua në islam, filloj të qanë me zëtë lartë, jash përthe u vajtë, të gjithë tani mbeten të quditëshëm, a thua val, lotet dhe vaji i këti njeriu janë lot të gëzimi pse e pranoj islamin, apo mos val ndodhe diqka? Kur e pyten, pse po qanë, a i tha, po ju betohëm në Zotin fuqiplot. Në momentin kur e tha shahdetin, kjo është hera ime e parë
kur e përjetova lumturin dhe knatsin zemrën time. Allahu. Është hera e parë që unë pëndihemi lumtur, për ato nuk mujta të rezistoj dhe jash përtheva vajt. Allahu akbar. Të ndëruar vëzër dhe motra. Ndështë ta ne nuk ja dim vlerën islamit ton. Ndështë ta ne nuk ja dim vlerën shahdetit ton që kemi të mbjellur në zemrat tona. Vëllahi, e tër lumturia është në iman, është në besimin ton që e kemi në Allahun të barek wa ta'ala. Si mos t'jash përthen vajin, vajit ky njeri, kur Allahu fuqi plot thot, e femen shahraha Allahu sadrahu lil islami fa hua ala nurin min rabbihi fa wajlun lil kasijeti kulubuhum min dhikri Allahi ulaike fi dalalin mubin. Në surën Zumer ajetin 22, Allahu fuqi plot thot, Allahu ja hap gjoksin, Allahu ja hap gjoksin ati njeriut i cili e pranon islamin dhe a i mbetet në dritën e Zotit të ti. Fawailun lil qasiyati qulubuhum, mjer për ata që i kanë zemrat e ngurta, mjerim për ata që i kanë zemrat më të forta se sa guri, min dhikrillah, e zemrat janë të ngurta dhe të forta kur nuk përmendet Allahu. Zemra ngurtësohet dhe bëhet më fort se guri kur nuk kujtohet Allahu dhe kur besimi në Allahun nuk zën vend në zemrën tënde. Ulaika fi dalalin mubin, të tillët që janë largë nga përmendja Allahut dhe në zemrat atyre nuk ka zën vend imani, i kanë zemrat e ngurta dhe zemrat atyre janë më të forta se sa guri dhe të tillët janë të humbur, të tillët janë të dëshpruar, të tillët janë të zhgënjur, të tillët janë të lajthitur në këtë botë dhe në botën tjetër. Andaj, të ndëruar vëzër dhe motra, lumturia e vërtet është në iman, në besimin ton në Allahun fuqiplot, në bindjen ton të paluhatshme, në fen ton, në këtë fe të bukur, në fen madhështore, në islamin ton. Në lusim Allahun dhul gjelal që la mund të tërmënsan që të jetojmë me islamin, të vdesim me islamin dhe të rinjallemi para Allahut të barak wa ta'ala, me islamin ton të vërtet. Nuk më ngellet azë tjetër në fund të kësaj porosie, vetëm që t'ju dëshiroj agjërim të letë e të këndshëm, agjërim të pranuar të kallahu fuqiplot, si dhe Allahu na i pranoft dhe pra tona në përgjësi. Wassalamu alaikum, rahmetullahi, wa barakatuh.